Ndërkohë avokati i popullit bëri të ditur sot në Tiranë se do të kërkojë hetime dhe transparencë për miliona euro që donatorët ndërkombëtar kanë dhënë në ndihmë të romëve shqiptar. Sot është dita e 8 që 50 pjesëtarë të komunitetit të rom po strehohen në zyrat e avokatit të popullit, duke shpëtuar nga i ftohti jetën e tyre në shkallë vendi. Korrespondenti ynë Liriana Golli njofton nga Tirana. Avokati i popullit po strehon në Tiranë për të tetën ditë një grup familjesh rome për t'i mbrojtur nga akuzimet e jashtëzakonshëm duke u shpëtuar jetën 35 fëmijëve pa një çati mbi krye. Institucioni po u shërben pa ndërprerje 8 familjeve rome, gjithsej 50 vet, në një nga sallat e mbledhjeve duke u përpjekur të gjejë një zgjidhje të përhershme për pakicat kombëtare në shkallë vendi. Po të na strojë edhe neve të bëjmë një jetë sigjill të tjerë të edhe ne. Të strojnë kalamajtë tona të bëjnë me shkollë, me gjithë edhe ne të punsojmë, mos dalim më lyp. Edhe ne të jetojmë si gjithë të tjerë, si jetojnë gjithë njerëzit. Mos jetojmë akoma në këtë gjendje që kemi vujtur. Kemi vujtur një vit ke kampi. Kemi hequr torturat tje, qashën kalamajtë tona gjithë me ilaçe kemi. Gjithë të smure kemi, tjetëri është atje me ftofje të rënë deri në mulçika vajt ftofja, nga që kemi fletur atje. Prandaj dua të marrim asa shteti sa më shpejt të ne, mos ti haj fondet tona si ka hangar radhës tjetër, kaq di më fal. Baballarët e këtyre familjeve janë shumë të rinj në moshë dhe nuk kanë asnjë mbështetje. Ata presin me padurim që të gjendet një strehim i përshtatshëm dhe të lirojnë sa më parë mjediset e punës së institucionit që i mbrojti dhe po kujdeset për ta. Ne s'kemi më asnjë lloj përgjigje deri tani. Ne shpresojmë të marrim sa më shpejt përgjigje, sepse janë 35.000 që flenë mi vend, mi kush për të ngrënë për të pirë, jemi shumë mirë, sëse mos ishte avokati popli, do ishim mes rrugës, sot për këto 8 ditë që i kishim fëmijët, do i kishim të vdekur fëmijët. Mos ishim në këtë gjendje. Edhe presim një shpresë që sa më shpejt na strehojnë. Ndërkaq një përfaqësues i avokatit të popullit deklaroi sot se ky institucion do të kërkojë hetim të ollësishëm nga Kontrolli i Lartë i Shtetit dhe Prokuroria për gjitha projektet vendase dhe të huaja që kanë përdorur fonde të dhuruara për pakicat rome në shuma të konsiderueshme, pas sjell ndonjë përmirësim të dukshëm për jetën e tyre. Kjo ngjarje nxori në dritë që me këta njerëz abuzohet, edhe financiarisht. Këta njerëz nuk marrin atë të cilët ju jepet, qoftë nga donatorët, qoftë nga shteti shqiptar. Kjo është e lidhur me shoqërinë civile, kjo është e lidhur me shoqata të tjera të huaja që punojnë në Shqipëri, po është një çështje që avokati popullit do kërkojë një hetim, si nga ana e kontrollit të lartë të shtetit, ashtu edhe nga ana e prokurisë, ose organit të prokurisë, po ashtu duke njoftuar edhe donatorët, që ata të njohin realisht se çfarë po ndodh në Shqipëri. Avokati i popullit po ashtu do të kërkojë transparencën e një serie projektesh mbi 10 milion euro e gjysëm nga Bashkimi Evropian dhe dhurues të tjerë ndërkombëtar se si zbatohen ato në terren nga bashkëpunëtorët e tyre shqiptar. Sipas të dhënave zyrtare në Shqipëri jetojnë rreth 20.000 qytetarë të komunitetit rom, por veprimtarët e kësaj fushë mendojnë se numri i tyre është më i madh sepse një pjesë e konsiderueshme e romëve nuk regjistrohen në gjendjen civile brez pas brezi, duke i mohuar kështu vetes një seri të drejtash njerëzore dhe kombëtare. Për Zërin Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.